Të kanë hyrë në sallë dhe kanë bërë të pamundur vijimin e mbledhjes, duke goditur tavolinat. Për pasojë Tilda Gjona i kërkoi mbledhjen e komisionit online, po zhvillohen edhe mbledhjet e tjera të komisionit, të ligjeve dhe të ekonomisë ku po diskutohet buxheti i vitit 2024. Unë do të lidhem me gazetarin Ergys Gjençaj për të marrë më tepër informacione. Ergys, të përshëndes, pra janë tre komisione që kanë kaluar online. I pari që umblodh fizikisht u blokua nga deputetët e opozitës, kaloi dhe ai online. Çfarë informacione vin? Po vijojnë ende online? Nisi të përshëndetje. Mbledhja e Komisionit për Çështjet Evropiane ishte i vetmja mbledhje e cila sot ishte një lajmëruar, ishte njoftuar që do të zhvillohej në mënyrën tradicionale, parë të gjithë deputetët do të mbledheshin në sallën e Komisionit të Çështjeve Evropiane për të zhvilluar diskutimet e debatin e tyre politik mbi projekt buxhetin e vitit 2024, ndërsa dy mbledhjet e tjera e Komisionit të Ekonomisë dhe Komisionit të Ligjeve ishte njoftuar më herët, pra zyrtarisht që do të zhvilloheshin online. Incidenti dhe tensioni i që ndodhi në fillim të nisjes së mbledhjes Komisionit Çështjeve Evropiane, kur deputetët e opozitës ndërhyrën në këtë mbledhje për ta bllokuar atë dhe bllokuan duke goditur tavolinat dhe duke bërë të qarta dhe një herë të gjitha kërkesat dhe pretendimet e tyre, pra duke bllokuar këtë komision, detyroi kryetaren e Komisionit Çështjeve Evropiane zonjën Tilda Gjonaj që ta ndërpres mbledhjen dhe ta zhvilloi atë online. Zhvillimi i këtyre mbledhjeve në online, i cili vijon në këtë momente, bëhet për shkak të gjithë tensionit të shkaktuar nga opozita në kryesinë e kuvendit, por sikundër kemi parë edhe në seancat plenare sikundër ishte edhe ajo ditë së dieshme. Tensionet duket se kanë kaluar tashmë nga përplasjet mes opozitës dhe majorancës për sa i përket diskutimeve parlamentare, edhe mes vetë deputetëve të opozitës. Diferencat mes deputetëve Diferencat mes deputetëve të opozitës demokratë, atyre të që i përkasin liës politike të ish-kryeministrit Sali Berisha dhe të tjerët që mbështesin linjën politike të kryetarit të Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha, u pan sot qartas në Komisionin e Çështjeve Evropiane. Në aty ku lindet dhe debati dhe përplasja retorika e fort verbale mes deputetëve Dashnor Sula dhe Kreshnik Çollaku. Debati i cili nisi brenda mbledhjes së komisionit, pra në sallën e Komisionit të Çështjeve Evropiane dhe i cili më pas u spostua në korridoret e kryesisë së kuvendit. Debatet dhe replikat e forta i pam transmetuara nga News 24, por u desh ndërhyrja e gardës për të ndarë dy deputetët, për të mos vijuar, pra për të parandaluar dhe për të ndarë, për mos lejuar gjithë tensionin dhe percipitimin e situatës së përplasjeve mes dy deputetëve opozitarë. E kuptoj. Ergys, ne pam se si shkoi dita e sotme me komisionet, kaosin, tensionet, madje u evitua, le themi kështu, edhe ndoshta një situatë që mund të kalonte në konfrontim fizik. Por kthehemi pak një ditë më parë tek seanca plenare që përsëri shkoi me kaos dhe me tension, përsëri tymuese. Zonja Nikola e kaloi seancën dhe rendin e ditës apo projekt ligjet në atë zhurmë që po zhvillohet dhe me karriget që ishin mbledhur përpara foltores. Pyetja ime është, a ka lëvizje për sa i takon përjashtimeve të mundshme të deputetëve nga ajo që jemi mësuar të shohim paktën në këto seanca të fundit nga vendimet që janë marrë, ka informacione? Nisida, deri në këto momente që komunikojme, nuk kemi informacione konkrete për një nismë të mundshme të deputetëve të Partisë Socialiste për të vënë lëvizje sekretariatin e etikës në kuvendin e Shqipërisë me kërkesën përkatëse për përjashtimin e ndonjë deputeti të opozitës, pikërisht për sa i përket të gjithë kaosit dhe tensionit të lartë shkaktuar dje në seancën plenare. Kujtojmë se në seancat e mëparshme kemi pasur reagime dhe kërkesa nga majoranca për përjashtimin e deputetëve të opozitës, pikërisht për kaosin dhe moslejimin e zhvillimit normal të seancës plenare, të cilet kanë kulmuar me vendimin e sekretariatit etikës me përjashtime të deputetëve të opozitës. Nuk ka asnjë
për momentin, gjithmonë për momentin nuk kemi informacione për marrjen e një nisme nga majoranca socialiste. Por unë si dua të kujtoj në këtë moment pak raportin e progresit të publikuar. Po, dhe pikërisht për këtë do të pyesja, a ka ndikuar kjo tek mosvendjen në lëvizje këtë herë deputetëve të Partisë Socialiste, sepse përjashtimi 23 deputetëve të opozitës është quajtur e pa precedent nga raporti KS. Duket se mund të kemi, mund të themi që mund të ketë një ndikim, pra ky raport, ky detaj në raportin e progresit nga Komisioni Europian të publikuar 2 ditë më parë, mund të ketë një reflektim nga majoranca për të mos të themi thelluar këto numrin e madh të vendimarrjeve për përjashtime deputetesh. Raporti progresit theksonte se 23 vendime për përjashtime deputetesh brenda një muaji është e pa precedentë, duke marë parasysh të gjithë klimën e polarizuar, klimën e tensionuar në parlamentin e Shqipërisë, por raporti theksoi se 23 vendime për përjashtime janë brenda një muaj, janë vendime të paprecedenta. Dhe ndoshta mund të kemi një reflektim nga majoranca për sa i përket ndoshta një nisme për të mos marrë një nisëm, por kjo mbetet për të parë për përjashtime të deputetëve për sa i përket tensionit të zhvilluar seancën e djeshme plenare. Faleminderit Erdys për në çdo moment nëse do të kemi nëse do të kemi informacione për një nismë të mundshme, patjetër që do ta publikojmë, do ta bëjmë dje. Faleminderit shumë Erdys për informacionet. Faleminderit juve.